Imagjinoni një situatë kështu, kur je duke shëtit për shambull prej sheshit Skënderbeu, ka bulevardin Nëna Tereza, je të shku derin vetërnek komb. Monesh me taku mira njerëz në për qytet, dhe vetëm njeri pe atyre të shdrejtu ka on, edhe me një përshpërim të vogël. Me thonë qëre hajni, kur isha këthy natën shpe, e kësha pas vështir me flajt pak. A mo me të bu 907 veta reshti i gotë, 1 km reshti i gotë, 907 dëshmitarë. E me thonë qëre hajni që mi ka marrë ka 2-3 euro, kjo me të vërtet nuk do në komend. 907 vetë, kalë me dalë në gjykatë, me dëshmu këndërteje, këshëre hajni, mi ka marrë 2.000 ose 3.000 euro për viza. E një njeri i tilë me dalë në fëlltorët kuvendit, e me të majtë dersë, kjo me të vërtet në asë një shtetë botës nuk ndodhë posë në Republikën e Kosovës. Kunder replikë, Zoti Zeka. Une dola në fëlltore me të thonë që në qoftë se një dëshmitare ka prokuroria, veç një dëshmitare që ja ka morë një euro, jo deputet, po unë në jetë time as gazetar nuk punoj. Ti e dëshmove që je një psikopat, je një smur mental dhe je një budol aqi madhë dhe një hajvan që gjysën e deputetve tu i ke me akt akuza. Regjia, nalja fjallën. Shka ofendimin. Me lajmë, të lutëm. Të lutëm. Ja kom dalë. Lutëm, Milaim, lutëm, mos ofendo. Jënë të smupë se që jështë ashtë një komja në mundë që shëmë ka të qëtë. Bejtë, të më të arunë se të jarë ka të jashtë.